estou situada, anche situata con abusimet edhe confusioni bashkëqërojnë të gjithë procesin dhe duhen pasur parasysh dhe shmangur maksimalisht. Nga anë tjetër, po kështu është momenti për të intensifikuar kontrollet fizike të banesave, të godinave, dhe për të ndërtuar të gjithë inventarin e gjendjes tyre fizike e nivelit sigurisë apo të rrezikshmërisë tyre. Komiteti Kombëtar i Ndërtimit, i cili faktikisht është krijuar qysh në dje, është në fazën fillestare të punës dhe unë do doja edhe njëherë të theksoja që Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, e cila meriton njohje për gjithë sakrificën së bashku me kolegët e tjerë që u ka rënë detyra të përballojnë vijën më të nxehtë frontit aty ku janë edhe krizat më pikat më të rënda të krizës për nxjerrjen e njerëzve nga rënojat, duhet të garantoj përfshirjen e të gjithë inxhinierëve dhe ekspertët mundshëm të ndërtimit nga të gjitha rrugët e jetës, jo vetëm nga sektori publik, por edhe nga sektori privat pa diskutim, dhe organizimin e një procesi pune ku me bloqe se cili të marri përsi për të japë një kontribut, natyrisht të certifikuar pastaj nga Instituti për katës i ndërtimit. Ministria e Kulturës duhet të thrasë dhe të organizoj të gjithë studiot dhe të gjithë individet që ushtrojnë me tari në fushën planifikimit dhe arkitekturës për të filluar urgentisht punën që ka nisur në mënyrë modeste, thjesht në Durrës, por për ta shtrirë në të gjithë territorin, sepse bëhet fjalë për projekte të një numrit konsiderueshëm, të cilat kanë bënë me planifikim, pasi nëse marrim rastin e Thumanës, aty të duhet pa tjetër një plan pjesor rindërtimi në kuptimin jo vetëm të banesave, por pjesor në kuptimin e të gjithë zonës prekur, asaj vatrës prekur, për infrastrukturën rrugore, për infrastrukturën arsimore, e kështu me radhë, dhe kjo në kupton shumë mikroplane brenda hartës madhe të perimetrit të gjendjes së zakonshme. Duhet një bashkëpunim i ngushtë në këtë rast, jo vetëm me pushtetin vendor, por edhe me Ministrin e Arsimit për të parë të gjithë situatën e infrastrukturës arsimore dhe për të garantuar që të kemi në një kohë sa më të shpejt plane dhe projekte konkrete për të financuar dhe për të filluar ndërtimin. Me vlerësim maksimal për gjithë trupën e mjekëve dhe të shërbimit tonë shëndetësor, duke përsëritur që kjo ka qenë një sprov zjarri për urgjencën kombëtare që fatikisht është shuar në këtë proces si trup e njësuar për nga çdo standard me trupat mbreslënse që kemi parë të vijnë nga ajka e kësaj bote, nga Franca, nga vendet e tjera, duhet
sigurisht që të qëndrohet ashtu siç ka ndodhur në fakt mbi kokë çdo minutë për pacientët që janë në rrezik. Kemi pacientë në rrezik që kërkojnë ndërhyrje të superspecializuara. Për fat mirë kemi solidaritet total, edhe faktikisht spitalet e Evropës dhe jo vetëm të Evropës, por edhe përtej i marrë edhe nga Izraeli konfirmimin e gatishmërisë, janë me dyert të hapura për çdo që është nevojë për një kurim. Fatmirësisht numri nuk është masiv, por çdo jetë ka i vlerë të paçmuar edhe për çdo jetë ne do të bëjmë dhe kemi mundësi të bëjmë maksimumin. Ministria e Mbrojtjes duhet të vazhdojë punën e nisur për të racionalizuar maksimalisht gjithë procesin e ndihmave. Do ju bëja një thirrje mirëkuptimi, një lutje mirëkuptimi të gjithë atyre që janë mobilizuar në mënyrën më mbreslënëse dhe me mënyrën më të thellë bëj këtë lutje dhe thirrje duke pasur parasysh njerëzit në Kosovë, që ju lutem nuk është në këtë moment më e nevojshme sjellja e ndihmave materiale të natyrës veshje dhe mjete përdorimit përditshëm, sepse fal jush në radhë parë, po fal edhe shumë të tjerëve këtu në Shqipëri, edhe fal edhe miqve fshin, ka një sasi të jashtëzakonshme. Dhe natyrisht që mund të ketë nevojë për shumë më tepër koordinim dhe harmonizim, dhe sidoqoftë ne nuk pengojmë asnjëri, natyrisht kjo s'është fare këtu diskutimi, por ju lutem të gjithëve atyre që nisen për të ardhur të adresohen në drejtim të Ministrisë Mbrojtjes dhe të Emergjencave për të ndihmuar në këtë mënyrë një shpërndarje sa më të drejtë të këtyre ndihmave, sepse po ndodh në disa raste një konfuzion, po ndodh një situatë ku nuk po përfitojnë, ose më sakt, për te njerëzve që përfitojnë me të drejtë, ka dhe spekulime, ka dhe abuzim. Kështu që ne po përgatitemi për një konferencë donatorësh të gjithë zonës Shqip folse, duke përfshirë pa dyshim si dy shtylla kryesore si përmarjen në Shqipëri dhe Kosovë, dhe prandaj i drejtoj një lutje mirë kuptimi të gjithë atyre që nuk po kursehen, që të dinë këtë dhe të na përgjigjen në momentin kur do të na duhet të ulemi dhe të diskutojmë për çfarë mund të bëjë secili. Sepse në këto kushte është tejet e rëndësishme që gjithkusht bëjë atë që mundet, është pa diskutim e mirëpritur edhe fantastike që gjithkusht sjell atë që ka mundësi, por po ashtu është dhe domosdoshme që të mendojmë dhe të funksionojmë duke parë dhe tërsinë në mënyrë që gjërat të bëhen sa më mirë dhe duke krijuar kushtet e racionalizimit të këtij procesi. Kështu që edhe herë tjetër me të gjithë mirënjohjen, me gjithë falënderimin për gjithë ata që si e ndihmën nga Maqedonia e Veriut, nga Kosova, nga Malizi, nga gjithë territoret rreth rrotull, por edhe si përmarrjes vendase, i lutem shumë të na mirë kuptojnë nevojën për të pasur një adresim, dhe ne jemi të mirë organizuar për të dhënë adresën unike. Adresën unike e keni në
në internet e keni gati, nëse nisni apo po nisni për dhënë ndihmë, adresoni aty për të marrë më një herë përgjigjen se ku mund të shkoni. Dhe nga ana tjetër, keni parasysh që fluksi ka qenë i rrezikshëm dhe nuk është në qëllimin ton dhe nuk është në nevojën ton të krijojmë një stok materialesh, por na duhet ta adresojmë ndihmën aty ku është plaga. Dhe plaga është pikërisht tek mungesa e banimit dhe strehimit, kështu që të fokusohemi tek ky kontribut.